Hajni i besimit, kur do me jau vjedh njerëzve imanin pi zemrave, çka bën ma s'pari? Ha? I fik dritat. Dritën e Allahut do me fik, ma s'pari, edhe ata që alarmojnë hajnat e besimit, do me fik, me jau hesht zonin. E kur s'ka alarm edhe s'ka dritë, hajni lirshëm grabit. Që dulet kështu si, si poezi, apo shë, von, si rregull. Andaj qashtu është. Andaj të nderuar vëllezër, çdokush që kërkon për shembull m'u nal zoni i ezanit, kërkon m'u nal zoni i ligjëratave, m'u nal zoni i hoxhallarëve, pse e lyp këtë punë? Pse alarmi e pengon me vjedh? Alarmi pengon, s'mush me vjedh në alarm. Ai vjedh si shpejt, çka që jam, do të me ikë se e kapin. Prandaj nalja e alarmit, mos harroni. Kjo s'është veç alarmat e bankave, apo. Kur ruhen paret, edhe zemra jote ka ka alarm, alarmon. Mos le me ta fik alarmin e zemrës. Ku alarmohet çdo tendencë me ta grabit imanin, mbështetjen në Allahun, kthimin ka Allahu tebareke ve teala.